Vla, jem i dashur, për hirë të Allahut, a munësh më madhun qitë kolet, se kanë në dy djalosha e mi vjedhën parët. Shka i ka dënë? Koletën, a? Po, që e me herë po të adho. Mi dashë, a bon halal, komendu që e rëndë, e nuk e kom po gjendjen tonë, a bon halal, shonë Allah, ndryshon gjendjen. Allah të bëj me gjithë zemër halal, nuk ka problem, na jemi musliman, çdo njeri do t'ja bëjmë. Vloj e veç pak shu se... Nuk ka problem, vloj dashë, nuk ka problem, me të vërtet. Allahu që problem vloj dashur, nuk ka problem. Ma ban halal. Me gjithë zemër vloj dashur. Shonë Allah që problem, shonë Allah të letësën gjendje. Edhe ju ashtu faleminderit vloj dashur. Ej! Vlaçko! Faleminderit për tolla. Ajë se shim. Qka u po bre malë shoj mjekrë? Ajë zëtë. Tulli që farë rëndë. Thank you.